I prindërve, gjyshërve të mi, për t'ju thënë ku ishit ju kur ndodhë. Als ich eine junge Studentin war, në 9 muaj të parë të vitit, 3000 raste dhune në familje në 9 muaj, shkaku kryesor varfëria, gjendja ekonomike dhe sociale. 7 gra të vrara në 9 muaj nga burrat, 5 prej tyre me urdhër mbrojtje. Liliana ishte njëra prej tyre. Urdhër mbrojtje që nuk u ekzekutua kur. Çfarë mund të bëjmë në këto kushte? Si mundet të reagohet? E di që institucionet nuk kanë reaguar. Ministra dali njëri pas tjetrit, e hedhin topin sa të njëri të tjetrit. Askush nuk mban përgjegjësi në fund të ditës. Çfarë është ajo që ne mund të bëjmë sepse është tragjike? Ne nuk mund t'i lëmë. Sa gra tjera duhet që të humbin jetën? Kanë 14 fëmijë jetim. 7 gra të vrara, 14 fëmijë jetim pa numëruar viktimat e fundit. Atëherë çfarë duhet bëjmë? Që qyteti Durrësit ka nevojë që të ngacmohet tek ajo që është që e ka pasur gjithmonë. Tek qytetaria. Ne duhet të prekim sedrën qytetare Durrësakëve. Atë që dal nga dalja kanë topitur gjithë këto vite, ku një pjesë përgjegjësisë e kemi edhe ne. Por i është topitur sedra qytetare. Është një qytet që gjithmonë ka reaguar. Atë që është quajtur indiferentizëm, fakt ka qenë një reagim shpërfillës i arrogancës i pushtetarëve që nuk kanë interes për grupet sociale. Gratë, rinjtë, burrat, nuk ka rëndësi. Pensionistët, të papunët. Dhe dal nga dalë, gjithë kjo është kthyer në këtë lloj apatie dhe duket sikur Durrësakët nuk reagojnë. Dhe pikrisht është kjo shtrati ku duke i lënë neve shteg në këtë qytet sot arroganca ka zënë çdo lloj hapësire qytetare. Arroganca e pushtetit. Problemet, Durrësi është katalogu i të gjitha problemeve të mëdha ekonomike, politike, shoqërore të Shqipërisë. Nuk ka një problem që ekziston në Shqipëri dhe nuk është në Durrës. Varfëria, papunësia, kriminaliteti, madje më i fortë se në shumë qytete tjera. Në parlament e kam denoncuar si kryeqyteti i krimit organizuar. Dhe duhet reagimi ynë qytetar që kjo të mos jetë kështu. Të gjithë këto probleme i gjejmë dhe kur flasim për Durrësin kemi folur për gjithë Shqipërinë dhe kundërta. Por ajo që është detyra jonë është që t'i bëjmë bashkëqytetarët tanë që të reagojnë në mënyrë individuale. Duhet t'i sfidojmë personalisht, individualisht. Nuk janë probleme të tjerëve, janë probleme individuale të çdo qytetari durrësak. Me dhunën familje, ku numri i grave viktima është shumë i lartë, ku fëmijët që mbeten jetim është numri i tyre është ta merë frymën. Dëgjojmë krime makabre në rrënqesin të gjithë dhe pastaj harrojmë. Të gjitha këto janë probleme të cilët po gjenë si shtrat të nxehtë varfërinë mbi gjithë. Varfëria që prodhon papunësi, papunësia që prodhon mungesë shpresë, që po na shtyn të gjithë të mendojmë o të largohet e tërë familja o kush ka mundësi të largojë fëmijët nga Shqipëria, duke ulur gjithmonë më tepër shanset, jo vetëm për zhvillim, por edhe për reagim qytetar. Tarve të mi, bashkë militant në partinë në degëve të ushtë. Faleminderit.